për kohën që gjetët për këtë intervistë, jam te për e lutur që sot gjindem në vendingje. Dhe përveç shmalljes me familje, unë pata mundësin që sot me një kohë shumë të shkurtër të bojmë disa veprime humanitare, të cilat të ardhurat e këtyre veprimeve janë kritikisht nga organizata e gruas shqiptaro-amerikane Zëri Ynë në Staten Island, me qendër në Staten Island. Shoqata e gruas shqiptaro-amerikane Zëri Ynë është formuar para 15 viteve nga gratë, konkretisht nga gratë librane. Unë me aktivitetet e mija në komitetin shqiptar jam marrë që nga fillimi ku kam emigruar, që 27 vjetë që ndodhem në Amerikë, në konkretisht në New York, dhe jam një ndër suportueset dhe më të mirat të zonjës Shqipe Biba, e cila themeloi shoqatën Motra Qiriazit të gruas. Aty ndeta disa vite, por për shkak të hapësirës gjeografike që ato kishin qendër në Manhattan, ishte vështirë të angazhohem dhe me dëshirën e tyre, me vendimin e tyre, unë formova organizatën e gruas në Staten Island. Megjithatë, gratë në këtë organizatë nuk janë vetëm nga Staten Island, por edhe ato që jetojnë në Brooklyn, New Jersey. Dhe kjo organizatë ka qenë e hapur për të gjitha gratë shqiptare, jo vetëm për gratë librane. E them këtë për arsye se shpeshherë më kanë pyetur gratë shqiptare nga Shqipëria, a mund të vim bashkë me ju të festojmë 8 marsin, dhe dëshira ime dhe të gjithë grave ka qenë bashkimi i gruas në një organizatë, duke menduar se dhe duke e ditur se me bindje se gruaja, Zëri gruas është ka fuqinë në shtetin amerikan. Ndoshta jeni kurioztar të dini se çka bëjmë. Në fakt, unë nuk jam aq e lumtur me punën që kemi bërë ne si organizatë. Dhe arsyeja kryesore është se qëllimi im në hapat e para ishte që ne të bëjmë disa aktivitete. Për shembull, të ndihmoj familjeve emigrantë të parë në fillimet, në muajt e para, në vitin e parë të qëndrimit të tyre, fëmijëve, të ndihmojmë në detyrat e shtëpisë, në projekte shkollore që i kanë, të ndihmojmë prindërve si me përfimet e tyre në letra që vabinë, që u vinë nga emigracioni, nga shkollat, që shkolla komunikon drejt për së drejti me prindër në përmjet të letrave, dhe është e pamundur që prindër t'i kuptojnë gjuhën anglishtë që e përdorin ato, dhe unë duke shpresuar se studentët shqiptar do të angazhohen, sidomos vajza do të angazhohen në këtë organizatë. Të bashkohemi më shpesh. Megjithatë, tipi i fjalës më shkurt nuk u realizuan dëshirat e mia. Megjithatë, e vetmja gjë që ne e bëjmë çdo vit për 15 vjet është që e festojmë dhe grumbullohemi të gjitha së bashku me rastin e 8 marsit. Dhe edhe këtu gratë shqiptare më kanë pyetur, a i vinë veç gratë librane, apo jo, thashë, ishte për ashtu një linja gratë librane, por kjo është Zëri Ynë që të gjitha të ndëgjojë Zëri i të gjithave. Megjithatë, kemi pas edhe gra shqiptare nga Shqipëria, nga Malizi. Dua ta përmend diçka, një që më ka bërë përshtypje, ku i kisha fjalën te gratë shqiptare nga Troje e tjera. Pasi kishte mbaruar 8 marsi dhe kjo ishte para ndoshta 4-5 viteve, më bie telefoni dhe kur e ngrej telefonin, e hap telefonin, dëgjova një zë plaku. Dhe plaku më tha, ti je Nora që ke organizuar 8 marsi? Thash po. Thash, ne jemi gratë librane më së shumti. Tha po, tha, e mora vesh, po tha, dua të them diçka. Dhe më tha kështu, tha, nusja e djalit erdhen me plakën dhe nusja nuk shkon shumë në përkësi takime që bëjnë gratë, se ka dalë, ka
ardhë në shtëpi e pakënaqur. I thash grua, nusës shko, nusës se dibranët kanë mikpritje të mirë. Ai në fakt kish pas do dibran ushtar kur kanë qenë në ushtrinë jugoslave. Dhe kur erdhi nusja më tha bab, me të vërtet ishte ashtu, më doli ashtu si më thatë, gratë dibrane na pritën shumë mirë, na e dhanë tavolinën më të mirë, na bën të ndjehemi të lira edhe të kërcejmë bashkë me ato. Dhe kjo për mua ishte një kënaqësi e përveçantë, se në fakt ne në atë moment me atë takim ne i dham edhe një krenari e dibrës dhe një veti specifike që dibra edhe atje edhe në Amerikë njihet për mikpritjen, edhe mos fol edhe për pastërtinë, po për mikpritjen dibrane. Dhe kjo ishte krejt të falë grave dibrane që i pranuan zonjat tjera të ndjenë të lira. Si që thash, aktiviteti më i madh dhe i parë dhe i fundit është 8 marsi dhe të ardhurat e kësaj nga këto mbrëmje, edhe pse jenë modeste, ne jemi munduar që të ndihmojmë familjet në nevojë. Kemi ndihmuar, unë do t'i them gjërat më rëndësi. Një para të 3 viteve kemi edhe ato e zgjodhëm nënë të vitit, ishte një grua nga Malizi e cila kishte ka 2 fëmijë, 2 djem të sëmur, të dy janë të paralizuar me kolicë dhe ishte, ne të gjitha jemi nëna, të gjitha e dim çdo të thotë jetë nëna, por disa fëmijë kanë izmet tjetër se sa një fëmijë i zakonshëm dhe ne i dham $1,000 asaj nga të ardhurat e asaj mbrëmje, por ajo që ishte edhe është më me rëndësi, kur unë e prezentova para grave këtë rast, gratë të gjitha i filluan të fusin dorët në çantat e tyre, kështu që përveç asaj u mbulodhën edhe $2,000 të tjera për atë zonje, për atë nënë dhe ju dhuruan asaj atë ditë. Një vit kemi dhënë $1,000 për shkollën Said Najdeni këtu në Dibër. Një vit tjetër kemi dhënë $2,000 një gruaje nga Kosova, një gruaje që ishte përdhunuar nga ushtarët, nga militantët sërb, të cilën momentalisht nështë edhe emrin ja kumaruar se deshtet ngelën anonime, edhe mi gjithse unë bisedova me ato në telefon, edhe asaj ja kemi dhuruar në përmjet disa aktivistëve nga Kosova. Po. Si mjetë pas e erdha vetë, të tregoj të drejtën kësha që e vetë të dhuroj këto të holla, dhe shumë më e përgjithshme që si mjetë kemi dhuruar në Dibër është $2,000. Këta $2,000 i kam dhënë sot, në fakt u dhuruan të disa pacientë që janë nga dializa, disa familjeve që janë me të vërtet që janë nga ana ekonomike janë në gjendje shumë të vështirë. Për shembull, një gruas ja paguam $400, ja paguam dritaret edhe derën pasi vihet dimri. $500 i kam dërguar për të paguar drutë disa familjeve, dhash $100 për në një farmaci për të paguar ilaçnat për ato pacientë që ka një numër shumë të madhe të borsh të ajo farmacia, dhe të tjerat kanë shkuar të disa studentët e disa familje që jenë pa prindër, dhe një familjes $100, një familje të cilë e gruja cila kishte burin në burg dhe vetë kishte 6-7 fëmijë. Dhe si familje konkrete. Megjithatë, unë e di, jam shumë e vetëdijshme se kjo shumë është shumë minimale, është një shumë modeste, por ka qishtë mundësia e jonë dhe besoj se sa do pak e ka lehtësuar gjendjen ekonomike të atyre familjeve. Mërgimi ka një emën që të lejmë pa emën. Pra, dhe deshën kontributi i vajzës shqiptare, i femnëve dibrane në Amerikë, për ruajtjen pra nga më e keqja, nga asimilimi. Asimilimi është një sëmundje që
Gjehet çdo komb, e sidomos kur del jashtë vendringjes. Megjithatë, shumica e kombeve mundohen ta mbajnë traditën e vet dhe të ruajnë gjuhën. Edhe ne mundohemi ta ruajmë, padyshim që çdo familje shqiptare mundohet që të ruan traditën e vet dhe gjuhën edhe fëmijët i kemi sa më afër martesat, të martohen fëmijët me shqiptar. Tash ne jemi ato që i dërguan fëmijët në Amerikë, i dërguan për të mirën, por ajo e mirë ka edhe pasojat e veta, por megjithatë u dëshiroj të gjithë rinisë shqiptare që sa më shumë të ngelin ato që janë. Por është pak e vështirë. Dhe problemi tjetër është se gjuha është ajo që na bashkon në radhë të parë. Fëmija im i 4 më ka lindë në Amerikë, Gazmendri sot është 22 vjeç dhe flet shqip. Mos flas për fëmijë të tjerë që të tre flasin shqip. Flasin gjuhën dibranshe, dialektin dibranë flasin, por megjithatë flasin shqip. Edhe Gazmendri flet shqip. Ju për një kohë keni punuar si arsimtare? Dhe do të dëshim në këtë drejtim. Si është organizuar shkolla shqipe atje? Këtu ka dua të sqaroj di gjëra. Unë po, kam qenë vullnetare në shkollën e parë shqipe 28 nëndorit, e cila u hap para, në mos gabojnë, para 25 vjetësh nga aktivistët të komitetit të shqiptar në Staten Island. Dua të theksoj edhe këtë se në Staten Island, ku unë jetoj për 27 vjetë, shumica dërmuese e shqiptarve janë nga Dibra. Ka pak nga Shqipëria edhe nga Malizi. Kosovar janë shumë të rallë. Por shqiptarës si komb, para një 15 viteve ishte kombi i dytë pas amerikanëve. Aq shumë shqiptarë që ishim në Staten Island. Tash numri ka ndryshuar, janë rusët edhe emigrantët nga lindja e afërt. Dhe aty në shkollën shqipe kam punuar 23 vjet bashkë me zonja të tjera, me zonjën Gjurcime Pjeqa, zonjën Liri Erbeli, këto arsimtare të para në Dibër, ka qenë edhe Fatbardha Sela, po ashtu edhe ajo arsimtare diplomuar në Shkup, kam punuar unë. Megjithatë, unë kam mbaruar biologji kimi në Akademinë Pedagogjike Klimetokrisi në Shkup. Dhe këtu nuk mund të ri pa me theksuar iniciatorin kryesore të hapjes së shkollës shqipe në Staten Island, që është zonja Shtipe Biba, një ndër aktivistet më të dalluara. Ndoshta edhe kontributi i saj është edhe ndoshta edhe më i madh se i shumë burrave që ka dhënë në përveç asaj është kolege me ju, është gazetare me profesion edhe ka mbajt në atë kohë kishte televizion shqip, ka mbajtur radion të LDK-s për 8 vite punë vullnetare. Dhe e përgëzoi shqipen për kontributin të madh që ka dhënë në aspekt kombëtar. Për fatë të keq, shkolla shqipe u mbyll dhe me shumë dhimbje të madhe, e them, ndoshta gaboj që e them, por unë jam e sigurt se shkolla shqipe u mbyll nga mos kontributi i prindërve. Dhe për fatë të keq, punoj 3 vjet. Numri në fillim vitin e parë kemi pas gati 170 nxënës dhe vitin e tretë ngelëm gati me fëmijë 3000, 3 fëmijë të mi, 3 të mësueses tjetër, 3 të tjetër dhe kështu që vendosëm që ta mbyllim. Edhe shkaku kryesor i mbylljes ka qenë pagesa që na kërkonte shkolla publike, duhet të paguim qira në shkollë, ne nuk kishim të ardhur aty mbulojmë dhe kështu që u mbyll shkolla shqipe u mbyll. Dërsa sot po punojnë shkolla tjera që janë të më të organizuara dhe punojnë. Po ne kemi pas të nxënës shumë të mëdhe, nxënësi nuk ishin vetëm Dibran, ishin edhe nga shqiptarët e Malizia, në atë kohë ishin ma shumë. Në Amerikë emigrantët punojnë çfarë do pune që të mbajnë familje. Të gëzimi më i madh në Amerikë kur pata fatin të punsohem në gjimnazin Susan Wagner, është gjimnaz i plot,
është gjimnazi i ditë nëse të nëllën për nga madhësia. Ka mbi 3500 në zonës, mund të arrim edhe deri në 3800 në zonës. Jam punësuar në departamentin në të edukimi special, të edukimit me aftësi të fëmijëve, me aftësi të kufizuar. Por unë pasi nxënësi sipas ligjit amerikan, po që se prindërit kërkojnë një ndihmëse për atë për fëmijën e tyre në gjuhën e tyre, ato janë të detyruar të gjejnë asistente për mësuesin që të qëndron me fëmin. Kështu që ajo shoqja ime nga Dibra ishte fliste shqip dhe më propozoi, kështu që unë shkova dhe pranova punën me shumë kënaqësi. Me fëmin, me këtë fëmijë, ai ishte një djalë nga Kosova, i lindur në Amerikë, ai kishte e njifte gjuhën anglisht shumë mirë, po ja veç fati im që unë ta marra atë punë dhe u punsova 4 vjet deta me atë fëmijë dhe mandej më epshi fëmijë të amerikan të trado kombi, kom pas fëmi nga Pakistani, nga India, amerikan, kam pas fëmi shqiptare, kam pas një kohë, një vajz. Dhe këtu disha të ndalim diçka për edukimin special. Dua këtë vetëm të them, se në emisionet shqiptare që i ndëgjoj, i shof atje, bëjnë krasime me në panele, në për ato takimet që me biseda, dhe çdo herë marrin shembull Amerikën apo Evropën e kësi. Unë jam habitur se sa vonë sistem, kjo shkolla me edukim special sa vonë është hap në Amerikë. Dhe është hap 67 ndoshta është. Edhe atë është bë sebep. Një gazetar në radio televizion, në televizionin amerikan ka përshku rastësisht në një shtëpi, në një institut ku i kanë bajtë fëmijët, këto njerëzit me sëmundje me psikike, se si i kanë trajtu, si ashtu, edhe prej atë ditë prindët që kanë fëmijë me të meta të kufizuar, me aftësi të kufizuar apo me sëmundje psikike, kanë ngritë zërin dhe kërkojnë çdo gjë të bëhet për ata fëmijë. Dhe këto fëmijë që janë me të meta të kufizuara vinë në shkollën tonë. Megjithatë, edhe kjo është një kategori shumë e gjerë e fëmijëve. Te fëne vinë fëmijë që janë me Down syndrome, me Asperger's sëmundjen, me kësi, edhe kemi edhe, por në këtë edukim bini edhe fëmijë që janë të paralizuar, dhe ka pas rastin për 4 vjet të jemi një vajzë që ishte paralizuar, nuk mund të heste, ishte në kolicë, por në aspekt psikik ishte mendor, ishte e aftë, ishte në klasë të rregullta, dhe unë me atë, në fakt, veç që ndihmonja në sende të thjeshta, ndërsa ajo nuk më linte të bëj asgjë për atë, se më thonte Nora, unë të shkoj në fakultet, atje nuk më takon ndihmëse, kështu që unë dua ta bëj çdo gjë vetë. Dhe kur ndëgjoj se edhe këtu ka probleme, me dojmë o që do të ketë probleme, është një sferë specifike, por me gjitha të unë gëzohem shumë kur ndëgjoj se në këtë aspekt janë bërë shumë iniciativa dhe shumë i kanë dhe edhe shteti, edhe qytetarët i kanë dhënë një hof kësaj këti reformive, këti problemi, se më kujtohet kur kam hi në punë vitin e partë të ditë, s'kishte o ditë që në smëbushir si të me lotë, kur më kujtoheshin disa fëmi që nuk shkojshin për shkolla, që rishin rrugve. Dhe është e dhimbur për ato fëmi të cilët patkesisht nuk jenë si të gjithë fëmi, por edhe ato meritojnë që jo vesh prindët, por edhe qytetarët të kujdesen dhe të respektohen dhe unë kisha dashur që ato fëmijë të mos të pranohen në shoqërinë për dasma, të marrin fëmijë të pa marrë parasysh se në shpatje ndjenjen, të marrin për mbrëmje që bëhen, që organizojnë, të dalin në rrugë, të jetojnë, të rriten si fëmijë të tjerë, të mos e ndjejnë vetmi. Ka shumë të bën për psikologjinë dhe gjendje shpirtërore të atë saj fëmije. Më falni.
Si përfundim, desha të përshëndes të gjithë dibranët, të gjithë fëmijëve, pasi jemi edhe në prag të në fund të pushimeve verore, fillimi i një viti të ri. Unë dëshiroj të gjithë arsimtarëve në radhë të parë punë të mbarë, fëmijëve sukses në mësime dhe vetëm arsimimi mund të na sjellë një të ardhmë të ndritur. Edhe pse mendoni se këtu nuk e keni kushtet për arsimim, nuk të duhen edhe aq shumë kushte, të duhet një libër edhe vullneti më i madh i fëmisë në radhë të parë, por edhe puna këmbullse e arsimtarëve. Unë këtu dua të theksoj dhe të falenderoj të gjithë arsimtarët e vjetër që ekzistojnë, që jetojnë dhe për ato që nuk jetojnë më. U falenderojem shumë për kontributin dhe vullnetin e pa kufi që ne kanë dashur të na nxjerrin në dritë, se me të vërtet bazën që kemi marrë ne këtu, flas për gjeneratën time, gjeneratat e hershme, na ka vim për në të ardhmen, por edhe për të jetuar dhe për të mbijetuar në një vend të huaj, dhe me të vërtet kemi qenë aq të fortë sa që çdo problem e kemi kaluar në shumë më lehtë se sa një person për shembull që është më i azdisur, më i lazdrum dhe më pak njohurin. Unë i falenderoj përzemërsisht, dhe kur në disa momente pasi si shtash që jem në orë të mësimit çdo ditë, edhe kur bëj krahasimin e disa arsimtarëve atje të atjeshëm, jo të gjithë, kuptohet, por të disa arsimtarëve atjeshëm në çfarë metode, në çfarë mënyre e ndjejnë, se si e ndjejnë, se sa ka sa dhe çka ka mësuar një nxënës sot, unë veç dal aq që të shpruan nga ora mësimit sa më zbon. Dhe kur më kujtohet arsimtarët ton çdo ditë na pyesnin, bëshin përsëritjen e mësimit të ditës kaluar, që është një ndër faktorët kryesor që arsimtari mund të njehë nxënësin, se çka ka në kokë dhe se sa din, është diçka e pabe, është diçka që me të vërtetë unë e blishtoj shumë. Mesazh për mërgjimtarët tonë dhe gjenë Amerikën? Mesazhim do të ishte një mesazh që çdo mërgjimtar kudo që të jetë jashtë Avdhejut të ruhet gjua. Është pasuri kombëtare dhe është mëkat që ta harrojmë, të mos e përcjellim në brezat e ri, në brezat tek fëmijët tanë. Dhe unë i kisha këshilluar që çdo mërgjimtar, sidomos prindërve të rinj, të mos e humbin gjuhën, por që në fëmijëni të mësojnë fëmijëve gjuhën shqipe.